Historikisht, Pogradeci është cilësuar si një qytet i lirë për njësitë e akomodimit, por edhe kuzhinën. Si i tillë, ky qytet gjithmonë ka pasur frekuentim nga moshat e treta, por edhe familje pa shumë të ardhura. Por të paktën në 2-3 vitet e fundit kjo gjë ka ndryshuar. Operatorët turistik thonë se rritja e cilësisë së shërbimit dhe standardit e akomodimit ka sjellë rritje të çmimeve me 5-10% në hotele. Sipas Krios Hymetit, menaxher hoteli tashmë pushuesit nuk shikojnë më çmimin, por standardin. Pogradeci 2024-s nuk është më një vend që pret vetëm shtresat që mendojnë që mund të kalojnë një fundjavë duke harxhuar vetëm një sasi të pakë të pollash. Shritur standardi i shërbimit, shritur standardi i akomodimit, një pritja ndaj turizmit tashmë ofron shumë gjëra dhe alternativa ndryshe nga çka ka pasur më përpara. Dhe në fund të ditës turistët nuk përse shqitojnë më të pjesën e çmimit, përsa to ne mund t'i afrojmë diçka një standard më të lartë, si në shërbim, si në anën e kulinarisë, si në çdo gjë tjetër. Janë çmime që i përshtatet shërbimit tashmë të ngritur të Pogradecit. Ashtu si hotelet edhe kuzhina ka pësuar rritje, kjo për shkak edhe të rritjes së çmimeve të produkteve apo edhe pagave. Eduard Likollari, i cili prej 2 vitesh menaxhon një restorant, pranon rritjen e çmimeve, por që sipas tij kjo nuk ka sjell as pak kënaqësi tek klientët, pasi shërbimi dhe cilësia janë në nivele të larta. Analiza e çmimit bëhet pak më e gjerë. Do të pasi rritja e kostove të çon një rritje çmimi automatikisht. Gjithashtu është një rritje në paga. Edhe kjo ndikon pak në çmimin e përgjithshëm të ofertës. Por, duke u rritur standardi i dhënies së shërbimit, edhe kjo ka koston e vet, si të thuash, pasi nuk mund të garantosh një shërbim të mirë, ofertë të pasur, pa patur cilësinë më të mirë të përbërësve, pa patur cilësinë më të mirë të stafit, kështu që detyrimisht Pogradeci ka rritur çmimet, dhe kjo nuk është një gjë e keqe. Apartamentet me qira ditore në Pogradec në sezonin veror nisin nga 30 euro nata, ndërsa hotelet nga 40 euro deri në 120 euro, ndërsa bujtinat nga 60 deri në 80 euro nata.